Të dashur miq, selam aleikum. Takohemi sot përsëri. Sot është data 3 prill 2020 dhe sot do të flasim për atë që kam folur edhe në emisionet e tjera në lidhje me sulmin mediatik që antiterrori policia e antiterrorit me nkrye komandantin e saj Gledis Nano ka nisur që të bëjnë kundër meje që prej disa ditësh. Ky sulm i cili më kanë sulmuar mediatikisht është vazhdim i sulmjeve që mora 2 javë më përpara nga Kosova, nga spionët Nureddin Ibish edhe Mentor Hoxhaj dhe pas sulmeve që mora nga RTK-ja. Sikur mund ta shikoni, ka një sulm të koordinuar kundër meje, por me sa duket edhe miqve të mi, në lidhje me videot që unë kam bërë kundër diktaturës koronavirusit dhe atyre gjërave që po ndodhin në Shqipëri në ditët e fundit. Ku kryeministri Rama është kthyer pak a shumë në një diktator suprem të vendit, sidomos deri në datën 25 mars 2020, kur Rama nëpërmjet të Facebookut të tij i policonte shqiptarët sikur të ishin bakti, nxori ushtri edhe policë nëpër rrugë, duke i rrahur qytetarët, duke u shkelur atyre të drejtat e njerëzit e tjerë e tjerë. Videot e mia, por edhe komentet që unë kam bërë në Facebook, telefonatat që kam bërë me shumë prej jush, ku jam marrë me ankesat që ju keni patur, kam folur me ju që nga Shkodra deri në Korçë, në Kosovë e të tjerë, me sa duket janë përgjuar me imtësi nga spionët e antiterrorit. Tani, për ju që nuk më njihni, unë jam një veteran në këtë punën e përgjimeve dhe përplasjeve me spionajet e ndryshme, që kur kam qenë student në Malajzi në 1999-ën, duke qenë që jam islamik, jam musliman dhe ne muslimanët nuk na do regjimi amerikanist i Shqipërisë dhe i Kosovës, që atëherë më kanë pat përndjekur. Në vitin 2003, Piro Misha, të cilin unë kur bëja shkrime të gazeta Rimë Këmbja, dhe Abdi Baletës e cilësoja të tëre si Vlahu Piro Misha, i cili tani është drejtori bibliotekës kombëtare, çonte raporte kundër meje në kryeministri, në presidencë, në ambasadë amerikane dhe çfarë nuk bënte. Ma fal, po kjo është normale për zotin Pir, Misha, e 4 ditë që nkon e sigurimit kur ishte spion me pseudonimin Fatosi. Kështu që 3 ditë të keqe, nuk shoh gjë të keqe. Dhe Piroja ma ka çuar emrin në ambasadë amerikane e tjerë e tjerë. Vitet 2003 kur isha kundër luftrës në Irak, ma kanë quar emrin edhe në departamentin e shtetit, si një nga personat që kundërshtoja bombardimin e Irakut. Në 2007, kur bëja doktoratën në Firenze dhe kryova UAMIN, Unionet e Albanizë Musulmani në Italia, në ka ardhë shefi antiterrorit nga Roma, se donte të dinte se çfarë po bëja. Do më thënë, unë jam mësuar me këto spionazhet që më ndjekin gjithmonë. Ama, do më thëmë që do kisha një sulm kaq të përqëndruar sa nga udbashët e Prishtinës edhe deri nga këta çunat e Edi Ramës dhe komandant Gledis Nanos, nuk e kisha pritur. Me gjitha të jeta vazhdon, unë jam i përgatitur që të përbalem me këta zbiro të antiterrorit në gjykatë dhe gjithandej, në Top Channel apo në media të tjera ndoshta që është përmendur emri im, është treguar që ne jemi rreth 10 veta në Shqipëri që po ndiqemi nga antiterrori dhe qëllimi ynë është të hapim panikë etj etj. Dhe për këtë thonë ky ka bërë ca postime në Facebook, edhe sot po vrisja mendjen ça postimesh kanë bërë, domethënë. Kam bërë, e maj mend, kam bërë një postim kur pyeti dikush ç'a duhet bëjmë po na rrezuan Albin Kurtin, thash duhet dini të bëni protesta në rrugë. Do më thënë, unë jam munduar që të luaj rolin që luajti Victoria Nuland, ishë sekretarja e shtetit amerikane për Euroazin, kur shkoj në sheshin e Euromejdanit edhe në mbështeti protestuesit kundër qeverisë Janukovicit,
Jam munduar të bëj atë që bënte Lalieri në kohën kur amerikanët donin që të ishin nanon edhe e nxirnin Lalierin me mjaftistët në ato femnat e LGBT-istët e tij që dilin me sloganin nano ik deri sa sollën Ramën në pushtet. Domethënë pak a shumë gjithë ato që un bëj janë pjesë e asaj që bëjnë qytetarët e një shoqërie të lirë dhe demokratike, ku e para un kam rolin e historianit dhe analistit geopolitik, dhe e dyta, normalisht, un jam edhe antar i shoqërisë civile. Dhe është e drejta ime që të këshilloj njerëzit për çfarë do lloj gjërash. Tani ky operacioni i drejtorit islamofob dhe të tmerrshëm të antiterrorit Gledis Nano, i cili sigur tregonin edhe mediat Top Channel, domethënë para dy ditësh më duket, pas ka qenë edhe personin që ka drejtuar dëbimin e diplomatëve iranian nga Shqipëria, që do thotë që ky bashkëpunon shumë gusht me terroristët e Mekut në Shqipëri, i cili ka qenë edhe personin që ka përgjuar këta besimtarët e Sirisë dhe i futi në përburgje, tregon që çështja është serioze. Që të flasim pak a shumë për grupin armisor koronavirus që me sa duket unë drejtoj dhe me atë do përmbys regjimin e Sorosist të Edi Ramës, kemi ftuar mikun tim Gjergji Thanasi nga Durrësi dhe do diskutojmë pak a shumë për skenarët e grupit ton armisor dhe për balja jo në gjykatë, në qofë se do kemi atë lojnë deri që të naqojnë para gjykatës si kur Fidel Castro që e quaj regjimi filo-amerikani Kubës. Gjergji, mirë se erdhe. Mirë se ju jeta, faleminderit për ftesën, por do të filloj me vretje. E para një herë nuk më pëlqen krahasimi me Fidel Castro, se unë jam i djathtë, ka heroj të tjerë të djathtë, sa të duash, ke refuznikët sovjetik. Imre Nagy. A mund të Imre Nagy ishte i majt, por ai e donte Hungarinë më shumë se çdonte komunizmin sovjetik, ishte një figurë shkëlqyer, për mua është Urbani, një hero tamam hungarez, domethënë. Nëse, problemi është këtu, mos i bë kaj tolla ironit se këto të antiterrorit qofsha gabuar po janë pak të trash. Kanë mungesë inteligjence dhe s'do të kuptojnë. Pra hidhin qik miel ironisje të trashet. S'kuptojnë një njëri janë që ka kapacitetin. Të lutëm, kjo ishe vretja ime kryesore. Tani, all yours, thot inglizi, jam dispozicionin të uaj. Çfarë mund të, tani, para se të të bëj pyetjen, thjesht për personat që na dëgjojnë, se, dhe më thënë, sigur kam përmendur edhe në video tjera, ka njërës që, dhe më thënë, unë se imaginoj e do të që do më kontaktonin, ore grek, sërb, kanadez, nesër do jap një intervist për një radio britanike, dhe më thënë, se ky lajmi më është bëri madh, ka marrë shumë bujë, biles me qënë se ra fjala, tja të regoj shokut, si ka emrin ky, Gledis Nano, që reporterët pa kufi më kanë ofruar edhe para që do më mbulojnë shpenzimet e avokatëve në gjyq, nëse do shkojmë. Më falë, nëse paraja shumë e rëndësishme, këto para mbulojnë shpenzimet e avokatëve për ty, apo për gjithë të grupin e rrezikshëm, terroristo, kriminalo, bërë koronavirus? Tani, deri tani, reporterët pa kufi më kanë thënë që do të mbulojnë shpenzimet e mia, por me qënë se unë jam kryetari grupit, dhe ne jemi, se do më thënë, mua më kanë akuzuar me dy nene 256, edhe i neni tjetër do më thënë që jam për grupash edhe hapje paniku. Dhe i bie trimi mirë me shokë shumë, edhe falë me je, edhe ju të tjere do të përfitoni avokat faljas nga që faturën avokati, do t'i them që ta shkruaj top tan, dhe do t'a marrë kështu all included, edhe inshallah edhe miqtë mi do kenë shërbim avokatie falas. Megjithatë, domethënë për sqaroj se duke pasur mungesë inteligjence këto të antiterrorit nuk i kuptojnë gjërat. Dhe kur bëjnë raport shërbimin, mund të bëjnë gabime. Të lutem shumë sa më thjesht, që të arrin ta kapin ato çkretat. Po mirë, çfarë do të bëjnë aty gomerëve burrat tani ora të burrë? Po kemi xhan tani. Po mirë, më xhan tani. Sa të vërtet jeni ekstremist. Unë atë mshirën time kristiane, unë i mshiroj. Unë i kam gjatë. Dhe dua të them këtë gjë për shikuesit tanë, se, do më thënë, sot edhe dje,
kam shkuar në për prokurori, në për polici, i kam thënë, ore, kam të drejtën time që të njihem me materialet hetimore, në mënyrë që të filloj të mbroj veten. Edhe i ka në prokurori të Tiranës, dje ata më thanë nuk punon prokuroria, sot i ka të prokuroria speciale, aty kur spaku, që janë këto krimet e rënda, se thash helbete, më kanë shpallur terroriste dhe do më sjellin të kjo gjykata, aty bëra kërkes me shkrim, foli sekretaria me atë drejtorin e përgjithshëm prokurorisë, dhe tha mos e vrit menin s'ke gjë, edhe shkova edhe në policit shtetin, drejtorit policis, ju prezentoje, i thoje jam Olsi Ezexhiu, kryetari i grupit armisor koronavirus, dhe kam ardhur i thoja se dua që të njihem me dosjen time, dhe si përfundim dua të them shkova te antiterrori, ai antiterrori vla, ishte një tre rrugica para kryegjyshatës, kur shkon te kryegjyshata te Baba Mundi, një tre rrugica më këtej edhe ishte lagji më gjypsh, u knoqja. U futa tek ajo rrugica, se kështu ishte kopër fokë, por un bëj shumë krime, domethënë. Përveç grupit armisor koronavirus, çfarë bëjun për ditën që un thyej shtet rrethimin, jam tradhtar domethënë të koronavirusit. Edhe ika te kjo lagje, ishte lagje fantastike, domethënë, ishin këta vëllezërit tanë egjiptian, luishin top, kishin dalë gjithë aty, se janë razelira ta vëlla, nuk janë si ne gaxhit që na mbjet droni i kaurit. Edhe si luanin futboll ato e basketbol, fal basketbol. Po mu më fal basketbol, nuk i bindeshin urdhrave të atit të Qitjan e Mallit Currelit. Ç'a bëhet çuma? Po ata nuk janë ato blinda të anvi. E po ata nuk vrapë. Po ato Land Rover të pa blinduar që na ka falur Turqia. Ku janë morti? Po ato janë ata janë shkon në vend fjala e të mallit të Edvit. Ato janë kundër neve Iliro Pellazgë, dorës bardh. Edhe megjithatë, shkova tek zyra e antiterrorit, kam bërë edhe foto e kam vënë në llogarin time në vkontakt.vk.com. Edhe shkoj aty këta u tmerruan që ika unë. Edhe i them rojes, i them unë jam kryetari i grupit armisor koronavirus, që më ulsi Ezexhiu, më keni nxjerr në Top Channel, dhe i them a ka mundësi të më tregoni ç'a krimi kam bërë, se domethënë shkova me po, me gjithë nusen që e kam avokate, edhe du të merë në dërë se mbrohëm më burë, se du shkojmë burë, është gjë e modhe, se ky ignoranti Altin Krega që drejton lajmet e Top Channelit, kishte bërë një shkrim të Gazeta Shqipe dhe kishte thënë që ne rrezikojmë deri në 5 vite burg, 5 vite burg është gjë e madhe, vla, dikush. Jo, jeni është 8 deri në 8 vjetë burg, për shkon edhe deri në 10. E, po mirë. Po këta të antiterrorit 5, do më thënë në kanë më shiruar, edhe i falenderoj. Edhe shkuja aty, flas me erojën, i them, ore, jam fitoni, po i dhe thot, s'ka kushtësohet gjë këtu, po jo mo, po i thashëm ke nxirë në medjam, po i kur mos i digjo medja, se s'ka si gjë e tjerë e tjerë, edhe këta qunat e antiterrorit, do më thënë se kjo zyra antiterrorit ishte një këshu, një gjë e vogël fare, do më thënë, mund kishtë aty maksimumi një 10-20 dhoma, shpi për dhese, nuk ishen shkujtur as antiterrori të këzyrat e tyre, po kishin vetëm këtë qylafin e Skënderbeut, edhe... Një vashi qikë, se mund tjetë e vogër se zyrë, po mund tjetë e mbushur me Sherlock Holmes, ajo. Shujë, kujtesë. Dhe vura re që këta kur më shifshin, mu se mjefshin si duket, me sa duket i shohin video të mija për dit, edhe duhet më pakuajnë diçka, sepse unë lodhem, unë do vëjë logarin time në PayPal, pas kësaj video, dhe do t'i them që me qënë se shikoni video dhe mija, hani buk prej me, kupton se bërë raporte ata, thonë Amerikanë, kë ka dhënë këtë sot, edhe e pashim njëfshim, edhe nga që për nuk donin t'i identifikohet edhe kur dilshim vinin maskën, që mos t'i njëfshim, dilshim që sigur ishte ra korona aty, mes vëzërve tanë ma gjypë që i rathonin, edhe duke u zënë ata policët, kam edhi foto, shu që zihem, do më thënë, lafosem, jo zihem, se përzim, mështynë burë gledis në ano, edhe vetëm kur më vinë një aty qunë, në këshume me një foristrat, ata më hapin pëngjerën, më thonë, orë si Ezexhi, si jeni e tjere, mi thash, kam ardhur se duhet merën vesh me këta. Po falë, e more targën e foristratës? Po jam, ose nuk jam ashtë shkathët unë për spion ligjër, burë. Edhe, gjithësi, edhe i them, kam ardhur për këtë, njëfshin që të dy, kishin një super foristrat, po më thanë, duhet ikësht në prokurori, ti pyesësh ata, se ne nuk merimi. I ka sot, do më thënë, të këta krimet e rënda, se mendova që më kishin klasifikuar si terrorist, por Allah shëshyrë, do më thënë, nuk isha aty.
do shoh nga java, domethënë do t'i bëj letër me shkrim prokurorisë rreth Tiranë. Edhe çof tani çof, po dua them këtë që këta mu duken shumë të trembur domethënë, ata rrugë dukeshin ça ku dëgjon skraparlia se çishin domethënë kishin të ardhur. Edhe mu duken shumë fakira se dua them tek ajo që thëti që nuk janë inteligjente, di që nuk janë inteligjente, janë polica morbur. Kupton ti, njerëz si ky Gledis Nano janë polica që kanë bënë ai trajnim në Amerikë dhe në Izrael, bëjnë takime me këta chief of stations amerikane, çarianë, izraelit. Edhe i treguin listën, i thon kemi Olse Azizgjion, kemi Filonin, Filonin ka fol kët, sidomos me ne islamikë, domethënë se ne jemi jemi shumë problematik domethënë, nuk na duan sundimtarët tanë izraelitë amerikan, po duhet të them që kjo është puna e Krister. E ti i Krister, por ti e di domethënë ka dhe përjashtime, ka dhe përjashtime. Ka edhe të Krister si peshkopi Apallah domethënë në Palestinë që është mashallah me mjekër besimtari i vërtet i Jezu Krishtit që hyn në listat e zeza vëlla. Domethën apo Hanan Ashrawi apo Tariq Azizi i Saddam Husseinit që amerikanët shkojnë edhe vran, domethën unë e di që ti shkoni ndezë qiri Jezu Krishtit te kisha e Durrësit, por me këta vëlla Allahu na ruaj. Gjithsesi, pyetja është kjo, Gjergj, çfarë mendon për grupin ton armisor dhe komplotin ton që na e zbuloi komandant Gledis Nano? Është vështirë të flasë seriozisht, do më thënë, është vështirë të i marë seriozisht, e vetëm e gje që unë marë seriozisht është që taksat i paguen shqiptarët shkojnë edhe për rroga për të tjilë njerës. Kjo është serioze, sepse jemi në kapitalizm, parja është shumë e rëndësishme, taksa është shumë e rëndësishme. Më mirë do ishe që ato pare që shkojnë për këta njerës të shkojnë për të ndërtuar në Tiranë 23% e rrugve, do ishe diçka shumë e mirë e standardit evropian, mendoj unë, sepse është pare që investohet kot. Sa do trajnime t'i bëjnë, është e kot. Mund vje keqë për miqë të mëdhej të Shqipërisë, amerikanët që investojnë në tilë njerës. Me qenë se i kam pas të dy gjyshërit furgji, do t'i sugjeroje që nuk mund të bësh simite me miell misri. Ato janë miell misri. Sa do furgji mirë tjetë, nuk del simite. Buk misri do dalë. Bile su kam frikë se është miell nga i misrit kuq hibrid, nga ato rëzafat 80 e këto që bënde Hysen Laçaj, ato farat që bënde Hysen Laçaj ke institutim Shkodër. Pra, me të tilë miell nuk gatuan simite. Është miell defektoz, është miell misri, nuk është miell gruri. Qëfar do të toja? Ka një nivel shumë të ullët. Qa halësh ka Shqipëria me qa meren këto butolejnët? Unë gotova një shkrim ke gazeta Impact, duke të reguar se sa problematike kanë shkuar gjërat. Brenda një dite u kapën gati 16 kuintal kokain grupeve shqiptare në Holland dhe në Spanjë. 16 kuintal kokain, është të mërshme. Këto merën me budolike. Pse? Sepse janë këtyr në shërbim të kryeministrit Edvin, që unë dyshoj se është konsumator kokaine, le të mundi një gjyqë që kam shpifur, le të mundi një gjyqë. E përbaloj të njeriu që të paktën sipas gazetarit të shkuar shqiptar Mero Baze që i ka botuar kartelin mjekësore ka pas probleme të shëndetit mendor që i vogël. Tani unë e quaj gazetar goxha serioz Mero Baze dhe goxha të shkuar. Po ashtu nuk mund të vesh, domethënë këto mund të kenë bënë kurs kualifikimi, por nuk din histori, nuk kanë bagazh. Pse? Nuk mund të vesh në shërbim të një njeriu që ndron se është Luigi 14, mbreti diell, po nuk ka asnjë rekuizit për të qenë i tillë, se Shqipëria nuk është fuqi evropiane rangut parë si Franca, që mundi shërbente qëllimeve madhështore të mbretit të tillë në 1910. Ai mund të thotë sa doj letase, mua shteti jam unë, por ai shumë mund të jetë kryeplak surrel. Jo, kryeplak surrel. Shus vizatimi në shkollë 9-vjeçare, po ashtu e bën mirë, besoj unë, që nuk jam kompetent për këtë nëse e bën mirë mësuesin e vizatimit ose jo, po kam besim që e bën. Dhe po çfarë bën ai më dy rrafi kalamoj për se nuk do bësh Luigi 14, po mund të përfundosh si Luigi 16, këtë më akuzojnë për terror, që kam shpik gjotinën, sa kam shpik unë. Dhe ky është problemi i madh. Kto kanë mungesë formimi të përgjithshëm, nuk arrin të kuptojnë. Nuk arrin të kuptojnë dhe duhet ta këshillojnë, po të ishin 007 tamam, po janë 007 leshi. Duhet ta këshillojnë
ato të shkretin e Suhelit që të shkoj kë ajo parullë e vjetë rëmake, grur dhe cirqe, pra minimumi ushqimit dhe zbavitje. Ky përpiqet bëj zbavitje, por nuk janë si ato të cirkut madh me gladiatorë që bëheshin në Rom, dhe nuk ofron grur fare. Për kundërzi, do t'i mori dhe atë thesin e fundit grurit fakir fugaras. Çfarë ndodh? Detyrimisht do shpërthej. Unë nuk besoj se shqiptarët janë si indianët 43-shit, që vdisin me qindra e mira për duke pritur rradh për thesin e grurit apo dorizit. Nuk besoj se është këtë drejtë ky popull. Këto duhet i këshillojnë padronit tyre, o, kujdes, s'ka më lek, nuk është Libia Shqipëria që sa do të vijë te Gaddafi, sa do të harxhote për ato ëndrrat e veta madhështore afrikane, kishe pare për të jetuar dhe libianë se janë 6 milionë ishin për të bledhur Toyota, për të pasur shtëpi me ajër kondicionum e tjerë e tjerë. Që Gaddafi bëte dha vepra publike, harxhonte pjesë pasurisë vet, ose Arabia Saudite. Është aq e pasur saqë dinastia Saud mund të korruptojë dhe të blejë një pjesë të mirë të besnikërisë popullit vet, se populli i vogël pasuri e madhe. Shqipëria s'është kjo. Më fal, por Rama çfarë po bën me këto ditë? Sidomos pas videove tona dhe shumë të tjerë, domethënë që po reagojnë shqiptarët nëpër rrjetet sociale, pas përleshjes qytetare nëpër shumë qytete, ku këta kanë goditur, kanë gjakosur njerëz, kanë dalë njerëz, kanë protestuar e tjerë, po mundohet që ti marri me të mira qytetarët, po thotë do t'ju jap rrok, do t'ju jap rrok pa punësie, si duket ai po e ndjen frikën e para. E dyta është që edhe ky sulmi mediatik mendoj unë që na u bën nga Altin Kreka dhe Ben Blushin i Top Channel-it dhe nga Gledis Nano, unë mendoj ndoshta është një farë paralajmërimi, domethënë që po, duan t'i bëjnë njerëzve si puna ime dhe jote, që ne po flasim për këto gjëra, që na thonë shive kujdes, mos flisni shumë se ju nuk keni tani të drejtat demokratike, nuk kemi më demokraci, edhe na, domethënë ky po përdor shkopin edhe karrotën me sa shumë. Shkopin na tregon neve, na kërcënon, na nxjerrin media, kemi nisur hetimet ne për ty, domethënë kujdes se po të shohim se po flet shumë. Edhe në anën tjetër ky po thotë do t'ju jap lekun juve, thotë ju rrini në shtëpi, a mund vetëm të shkojë. Ka i problem. Nuk funksionon. Pse? Sepse në kohën e Enverit funksiononte ajo, o do nxirrni naftë, o do dali grup armiqësor. Nuk funksionon, janë kushte të reja. Mirë po thash, këto antiterrorista nuk kanë formim. Nuk e din historinë e Samizdatit këto. Se din çfarë Samizdati, që mundi Pragën dhe Izvestia së bashku. Në qytetet e mëdha. Në Katune, pastaj në Zofkozën, Kolkozën, në këto qytete ushtarake, normal që se mundet se synte dot Samizdati. Këto se din këtë histori, shkojnë të hapin libra të lexojnë Samizdatin, refuznikët e tjerë e tjerë. E para kjo, e dyta, nuk ka karrot, se këtu thonë do të jap 260.000 lekë vjetra, pa punë. Kuri. Nuk e ka të vetën, është ai 80% që jep të shokur Amis, kur kishe marru fare socializmi jonë, kishe kapituluar komplet. Ska, ku do gjej, do prej pare letër, do rritet inflacioni. Po presin pare letër, po presin në mas pare letër. Unë të më dhëmë kam shkuar, këto ditë kam parë në për banka, në për këshu, po gjithë legët i këtë rinjë. Ta po printojnë pa fund. Nëse, ajo një, kjo është empirike, jo atë ja, nuk mund të amarë si 100% të vërtet, por problemi është këtu, që nuk ka karot. Shkopin në ka derejet, që kemi shkujt disa herë, besoj këto të antiterrorit e kanë fut këtë dosja, shkopi është shumë i dobet. Karota s'ka, kjo nuk e kupton. Ky duhet marrë i pjesë pareve të bashkajdut vetë oligarkët, qisi dhe nga arka vetë. Se për ndryshe, po si hodhi këto, do të haj poplit të gjallë. Le thotë që doja i po përhapin panik. Jo. E ti kush është panika gjiu ma i modhë këtu që do të tremi poplin. Është kryeministri. Ky debil kryeministr thotë që 60% e popullatës do preket nga virusi. Kuptoti se që paniku është ky? Pra, në një palat me 100 banor, i bigi 60 do bëhen me virus. Ka panik më të malë se ky? Ka panik më të madh se pas ka thënë që do vritën policë, por edhe mund vritet edhe policia dhe ushtarë oficer mund vritet. Shkoj për dhe qeni. Për këtë duan që të na çojnë në gjykatëve, për këtë që po them. Tjetër. Ministri i gjithanshëm që ka marrë si puna ime me anglisht ky Arben Ajmeta i famshëm, tha që do bie ekonomia e vendit në kolaps. I them këtyre antiterrorsave, merrni atë fjalorin e sotëm gjuhës shqipe, të gjuhës shqipe të sotme dhe shikoni që do të thot kolaps, shkatrim, rënje e tjere. Ka më terror se kjo,
ti thua biznesi shqiptar që ekonomia do bie në kolaps, pra që ti do falimentosh, që ti do kapësh asaj lek, që ti do shkosh zi e mzi. Më fal. Ka më përhapje paniku se kjo dhe bën një kryeministër dhe bën një ministër që merr vesh ka gjitha nga ekonomia, nga financat, nga rindërtimi i tërmetit, nga lufta anti-koronavirus etj etj. Pra, këto po përpiqen me terror, që i tani verbal me pak dajak, të tremin popullin. Por ka i problem. Sa mund shkoje tremja kur ti ke i mbushur me qorë fishek, si shto turku, ose me fishek manovre. Bë zhurmë ajo, bi për tokë dhe ullë kokën, pasaj kur shef që nuk ka kap të umi i kthesh. Ky e ka pushkën në rama, e ka të mbushur me qorë fishek, me fishek manovre. Sa do i shkoje kjo që do e tremin popullin e vetëm, nuk e di. Por nuk besoj ta trembi. Dhe këtu ka i problem, pra edhe do t'i drejtojmë këtyre antiterrorësve të mirë. Kur ndrohet regjimin, çfarë do bëni zotëri? Do ikin, do vishën si gra, edhe do ikin si buriku gramozë Rusi atëre që ikun në Maqedoni. Më gramozë shkoi në Greqi, Fatosi shkoi në Gjermani, them ti pak më saktë. Po. Që të dyja mbathën, po në vende të ndryshme. Ka disa opsione. Njëri opsion është që të justifikojnë që zbatuam urnën. I kujtoj këtyre zotërive që s'kan kulturë përgjithshme, që në gjyqet që u bën në Gjermani mbas luftës 45-46, gjyqet e Nurembergut, një nga justifikimet që thoshin hierarkët e lartë gjermanë ishte zbatuam urdhrat, zbatuam urdhrin e Führerit. Në këtë rast të Führerit, liderit të madh të Surrelit. Nuk u mor parasysh kjo, hierarkët nazist përfunduan të varur, pushkatuar me 10 vjet burg. Këtë duhet kemë parasysh edhe antiterrorsat. Nuk ka justifim, we followed orders, ne zbatuam urdhrat. Që në 26 në gjyqin e Nurembergut kjo nuk shkon. Një. E dyta, mund të shërbejnë regjimi të ri. A do ketë nevoj, a do ketë fiqës nga njerëz, regjimi ri, a do i pranoj për t'japin e nejë rëshvet vogël këto? Që t'i shërbejnë, po si shërbejnë, ku do hajnë bu? Këto zdinë asgjë të bëjnë, që të bëjnë këto? Shesin banane, nuk jemi më 93-shin që nxirret buka duke shit banane. Do merren me shpërndarje droge. Po dhe atë e s'din ta bëjnë, mërë dhe atë e s'din ta bëjnë, mërë se po t'i krasosh me këto shilovikët i shpionët rus të GRU-s dhe KGB-s, krijojnë rrjetet mrekullueshme të, domethënë të krimit të organizuar, shumë eficiente që përplasin me policitë evropiane, amerikane, me DEA-në me këto, po këto janë, çfarë themun më? U shkur benevrekësh. Ky është problemi. Atëherë çfarë do bëni zotri? Do ju marrni, do ju shpëtoj po themi amerikani? Po. Ka shpëtu diktatorin Marcos bashkë me generalin Ver, general lejtnant Ver, shefin e shtabit të ushtrisë të Filipinëve. Por ama ka rasti që si ka shpëtu, e kam thënë rastin e Zhulalit. Në 96 e pritën me topa dhe me truprojë nderi të veshur si minute men, 97 e lanë si qenë me grunën e me dy gocat e adoleshente, për turp zotit, njeri unë më besnik i kishin Shqipëri. Kur shitën Zhularin, po këtë me si ka kë gledi si nuk do e shesin. Marim tjetër, Guyen Van Throin, po themi diktatorin e Vietnamit Jugut. Dy presidentë amerikani kanë shkruar letër me dorën e vetë, pra jo të shtypur me makinë shkrimi dhe të firmosme. Me dorën e vetë që gjë e madhe ta shkruaj këtë presidenti amerikan duke i thënë për kraj që ne jemi me ju, ne nuk ju domethënë do t'ju ndihmojmë deri në fund etj etj. Erdhi momenti lan Guyen Van Throin, pse? Ndruan njerat. Kishë edhe boll regjimi Guyen Van Throin të tmeta, që nuk i shtypin dot komunistët në Vietnam në Jugut. Por i praktikën kur dy amerikani kishin firmosur. Mundi zëhet besë një shefi stacionit CIA-s. I them këtë gledisi që kojtë pysi e ato generalet e kolonelet e kohës e këti të qunit Fatorino Strenet si ka kjo Fatmir Mediut, ti pysi e për kërdesin. Sa u vleti atyre generalve të leshit dhe kolonelve të leshit policisë shqiptare garancit e shefit të stacionit të CIA-s. Përfundun burgjeve, përfundun ka dhonë rëshfet ke gjukata ke prokuroria, që të bëshin më pak burg. Më rastin më të mirë, shefi shtabit, ati të general Luan ose Lepurush Hoxhës, më mirë themi, i dhani drejt që shkonte në Amerikë aty të latë pjatat diku në Amerikë. Kaq, s'kishte vjedhaj shumë parë të butallaj shkret. Tani të të bëj një pyetje. Pyetja ime është, o zotri, çfarë do bëni për arë regjimi? Çfarë do bëni për arë regjimi? E keni bë pyetje vetes çfarë do bëni për arë regjimi? Pra mos merrni ne po mendoni çfarë do bëni për arë regjimi, që ka shumë të ngjarë të bjerë. Nuk është për dot as ulushi, se nuk bën dot as grefthysin siç duhet,
Edhe shkëgjësia e tij presidenti i Republikës Ilir Meta që ka rënë në surdin, që është zbutur tani nuk flet më për mbrojtje kushtetute, edhe ai nuk e shpëton, sepse Ilir Meta nuk ka aq lekë sa të blejë grur për plebejt e Shqipërisë. Deri sot po ngrenin jevjit dhe arrigjit, kam asnjë racizëm ndaj tyre, edhe se mund ta akuzojnë këto rrushat për racizëm, arnipa theksoj. Nesër do ngrihen të bardhët e Shqipërisë, ato që do ngelin pa rrog. Ky me zor po jep e po përpiqet mos me dhan bonusin e qiras. Neve që jemi në Durrës, në Tiranë, në Laç, në Thubar që u dëmtuan nga tërmeti. Kuptohet që ky do japi ato, jo do rrisi atë ndihmën ekonomike, jo 260 mishin, jo do jap parë biznesit. Është një thes me letra për të mbushur dhe hajde deti marrësh. Pra gjithëja është i rrim, ti maj me shpresë, shtym të shtym. Po sikur një të ndroj qik me anizmi ndërkomtare mos mori atë e uan 200 milion euro shë. Që të bëjtë? Që atë e uan do të pagujmë ne, s'ka për të pagujmë Zaho, ose e qunin të rëngë të greministrit. Që të bëjmë ardi? Doli me teorin, do legalizojmë kanabisin. Ire mushi Shqiprin kanabis, e shante Lazarati, Lazarati, Berisha, e bëri Lazarati Shqiprin cep-cep, tani do në legalizo ka kanabisin këtë. Pra nuk do fitojnë gjithë horrat duke bërë Shqipërinë cep kanabis, po do fitojnë vetëm 4-5 ato që do kënë tjerë. Kjo është këthimi ke kalata zero, o zotë i kryeministër, që sigurimi bënde kontrabandën cigareve po dhetarëve, kam bëtu dokumenta, unë i them Gledisi të lexoj herë, se unë fushunët edhe në arkiva, zotë i Gledis. E me ato valse që ke ti, po t'japësh 2.000 euro, të shesin gjithë letrat e tuja. Pa le t'japësh 2.000 euro. Vëj që i gledi. Gjergji, të bëj një pyetje. E para, besoj ke par fotot që unë kam postuar nga Tirana, aty të Shqiponia, ku Rama me General Sander Leshin kanë zirë ushtrin dhe... Ushtrin e ka generalesh Gjaqka, të lutë mos nga të rojgjera. Më falë. E ka generalesh Gjaqka. Por mendova se i koordinon në Leshi këto, apo i bëjnë të dy bashkë me gjithë Gjaqka. Jo, është prishi që Rama me Leshin janë zirë për punë ekës, po është këtër historikë. Ok, dhe të dalë të autoblindat ushtarake që kanë zirën, unë i bëra foto ushtarëve dje, ushtarët shumë të friksuar me mua, a mon, thoshen, mos nga bëj foto se nga esh nga puna, ama, kur nuk i flet ushtarëve, dhe hynë në Tiran, të kryohet ideja si kur po hynë në ripin e gazës, si kur po kalon atë armatën e frikshme izraelite, ushtarët tipe edhe automatikët që kishin Amerikanë, çfarë janë ata karabina? Apo karabina A4 kishin, po ha. E, por janë armë ofensive ato, ato janë armë për luftë. Assault rifles, M16, po të shkurtu me pak, po ha. E, po ato janë armë për luftë, domethënë, ato i merrn. Po luftë, no, normal. Dhe domethënë, pamja që edhe i pyta ushtarët, a keni armë brenda, i thashon në këto autoblinda, po fa kemi. Dhe por shtypje që tjepet kur sheh, do më thënë, që hynë në Tiran, të njëllin gjë pata dhe në Kavaj, se isha në Kavaj para tre netësh, ushtar me automatik, policë, e zgjithë, do më thënë, ky, do më thënë, po i trajton qytetet shqiptare, si kur tjenë qytetet të okupuara palestineze. Dhe, qëfar me ndonë, do më thënë, pse a je bënë këtë gjë, e para, e dyta, ti kemi prapë këti sulmit që më kanë bërë mua edhe atyre në misteriozve të tjerë, me ndonë që e ka bërë Gledis Nano me këta zbirot e antiterrorit që ti thonë këti edhe Leshit edhe Gjaqkës që ja, ne po i sulmojmë këta, ju jini rahat, apo ndoshta është vetë ai i madhi që ka parë video tona dhe është alarmuar? Këtu është, jam i detyruar të flas pak pa letra, pa dokumenta, por si mas gjykimit shëndosh, common sense që thotë anglezi, besoj se është e dyfisht. Nga njëra anë shërbëtorët duhet të tregojnë që janë të zotë para padronit, dhe jo vetëm padronit të Surrelit, po dhe padrones së Manzës, Madam Rajavit, sepse ka një fetva të Madam Rajavit, që unë duhet të ndiqem penalisht, të arrestohem, si terrorist dhe si spion iranian. Këto kujstingët e mjerë, tje është kujstingi Mariam Rajavit është turpë, se tishe kujstingi duqës e Hitlerit hajtë dhe, se kishin ushtri. Po të një plaket e mjerë, apolide, apatride, të pa dhe, pa në shtetësi, tje është kujstingi sa e shturpi malë.
Ja zëk ju qoftë ju të antiterrorit jeni ku i sling të Madam Rajavit. Me i reme Rajavit. Ja zëk ju qoftë. Një terroriste e plak. Si? Një terroriste e plak. Ish terroriste se Departamenti i Shtetit 2012 ja hoqi emrin kësaj organizatës nga lista terrorit. Kështu që unë do të jem tepër brenda kufive legal për një ish terroriste, po që ngjeret një plakë e mirë pa dhe. Ska asë në shtetësi, është edhe apolide, edhe apatride, kaq. Nuk ka në shtetësi, nuk ka dhe. A dhe ka ish kooperativën e bashkuar mandës, a te ka dhe. Dhe këthejemi këtu, është, do më thënë e këtyre, zeli këtyre, po besoj se edhe ai i Surrelit, unë nuk vuaj nga mania madhështisë, por ai nga mënyra që ka për të kontrolluar rrjetet sociale, për të marrë me këto gjërat online etj., se i largohet jetës reale, i pëlqen jeta virtuale, kam frikë se mund të jetë edhe ti, se është kokrë frikacakut. O shqiptar, lene që fryhet ai. Është kokrë frikacakut. Është kokrë frikacakut, ai fryhet me menaxhin nga vjet 40 vjetra korrent. Në fakt unë kam bërë edhe ca komente aty në Facebookun e tij kur bllokoi të gjithë makinat. I thoja, o psikopat, i thoja, lëri njerëzit të shkojnë punë, të hypin makinave, o idiotë, jam thënë, se do të rebelohet populli. E ndoshta i ka marrë këto statuset e mia, ose ja ka marrë ai, si ka emrin ai, ai kalamoni që ky ka si këshilltar. Ai apo ajo? Fuga e ke fjalën. E, është ajo apo ai, se duhet me respektuar, do më thënë, edhe seksin e kundërt. Nga fotot që jam bërë që u bërën nga shato linza i biti jetë ajo fuga, po mund të jetë volum, mund të jetë bërë burë, nuk i dhjetë. E, helpete, sorry fuga, aji ajo... Dhe nga koha e shato linzës. Po, aji ajo si të dush, do më thënë, mund të jesh fuga. Edhe, duhet të them, ndoshta ka pare dhe këto që i kam shkruajtur në Facebookun e ti, edhe ndoshta mund të kënë qenë edhe këto një shkak, pse është vënë edhe në lëvizje armata e antiterrorit, për të dekonspiruar grupin ton armisor koronavirus? Nuk ka rëndësi shkaku, rëndësi ka që në rastin ton, unë duke lënë me janë modestin, e siguroj që t'janë e madhin e Surrelit, që do njeci sharra në gozhë. Nuk janë ato pensimit e shkret, ato varfanjakët që i Italit denigron, sidomos gjatë spektaklit të qilgur të pas tërmetit dhe këtë spektaklit të një përshë. Dhe njeci sharra në gosht, a i e di, pas barë dita e 26 nëntorit, kër në erdhe aty ke lagja jonë, e mojë përgjigjen a i edhe General Leshi. E që donin kamra, ta kapte kamra ministrin, ku kisha la njerës gjallë në rënoja që donin të vdekur për shkak të i shtetit, se s'kishte mjete, jo për shkak të zjarfikëzve policëve që ju bënë durë gjakë, se ishin rënojat pa vetëm me durë, se s'kishin mjetet tjera, s'kishin as drita, me dritë celularit, turp pa gjazes. Pra, unë e panë se si ju drejtova General Leshi me përbuzje, e pa dhe Rama se si ju drejtova me urrejtje dhe me përbuzje, kështu që ta flej menjen kokra e butolajt që do përfundoj keq, do përfundoj keq. A i ka vënë basë që shqiptarve nuk ju qohet, po kërë ju që një grushti kuksianës, u lebetit. Shqiptarët e tjerë netën për kafe, duke bo mua betë, duke u talë me malok të kuksit, dhe kuksianës fituan, paguim më pak në të menqërit, në trimat, paguim, aq sa do, kastrati, aq sa do dhe kryeministri jonë. Pra, shqiptarëve do ju qohet, mërë po, pysim mërë gosë në Enverit, se ka pas njoft nga afer një nga të nusët dhe qunit Enverit, kjo është ajo historia pusit të Ardenicës, ke manastiri, ta pysi atë, se ajo është kreta në gusht pranvera, tha, ua, u zgjuan kafshët, o krye minister, kur zgjuan kafshët, që të bëjë gledisit? Më pa e kupto këtë debil, që këtë ajkën e Reneas, ajkën e gardës, e ka të dy punësum këtë privatët, majori gardës me u vratë duke mbrojtë privatin, në kështë të makina tropojanit. Tani, në rast krize që është e pritshme, kështu, edhe të mëson që kam hapë panikë, panik hap Bena Metaj me kolapsin ekonomik, hap edhe këtu me 60% shqiptarve që do smunë nga koronavirusi. Them, është e frikshme, do vi, si që ka fillu këtë budolaj, do vi ajo përplasja civile, civil commotion, po e them anglishtë që mos apërthejnë me gabime këto për ambasadën amerikane. Dhe kur të vi ajo, bodyguardët, më të mirët e gardës, më të mirët e batalionit, bosit,
këtyre bretave të kuqe të Farkës, më të mirët e RNE-s, do shkojnë për turujt private se i paguajnë më mirë, se ky është kokrra kurnasit, ky kryeministri jon si jepas lek. E shiti me garde, ndorri ato fotografi të lagurik, që kishe dalë ke oborri shpis, me qizme, pala. Pra, do të ashesin, dhe të kujtoj 14 shtatorin, e tratoj bodyguardi vetme, edhe Thimio Kondin, ministrin e drejtësisë. E tratoj bodyguardi vetë që kishe për detyrë të ambulon dhe me trup, të hada i plume në shpëtot e Thimo apo ky. Edhe kjo mund përsëritet. Nuk ka. Banditët do të tratojnë paret. Letë pysi i herë këto të PD-s, letë pysi atë mullin, ministre e mrenshën të PD-s, se si u largun gjithë banditët që i vishin rrëdhe qarkë i servilosëshin i mullit. Dhe unë kam parë këto di që gradualisht bandat po e shesin. Si duket ato, kanë nuhatje më të mirë se unë e se ty, përfshirë se shefi stacionit në ambasadën amerikane, përfshirë se gledi si vetë, dhe kuptojnë që fundi është i afër dhe thonë, ta shesim këtë bojmi me atë tjetërin. Gjergji, kujtojnë që i tani me Sanijes a i mdurës, se kam pas armik personal në djerin. Sulmonte Karl si Bendritin, sulmonte atë, se donte me ngullë këti të korqarit, me ngullë atë Kaçavidën, në 96, 97 në servilojë se i Spartak Braos. Kjo është e vërteta. Bandat po e shesin, mu po më le bateria, kështu që ta le me kaq që ti bëj thirrje kryeministrit të ruaj kokën se po u zgjuan kafshët, mjera i çdo heqi. Në xhmia kishte ca gardistë budallëi dhe trima, edhe besnik që çun ke vilat e Dajtit kur ra bustin verit. Nuk ka të tillë. Nuk ka të tillë. Kryeministër, mos u marr me Gledisin dhe ato varësit e mirë të Gledisit. Ato s'do din ku të fusin kokën. Meno vetë se sa do pare të kesh, zemë si kur ke vetëm atë 200 milion euro që ka thënë OSBE-a, pare të duhen për t'i hongër, për të bëj qef me lindin o me quna o me goza të reja. Nuk të duhen për mërmer karare. Dhe ky nuk është panik, nuk është kërcënim, zoti kryeministër. Për kundër se unë të dua shumë me gjithë budolliqet që ke. Vej gishtin kokës, mos e qo popullin ke uria. Se pastaj se tre mo, as Kalashnikovi, as A4, as fuqile d'asalto berreta. Dakord, zoti kryeministër, ta them këtë me gjithë shpirt. Ashtu si të parlamentova në tetor të 2010-s me gjithë shpirt dhe tani, ndro rrugë, merru ca parë e oligarkëve, merru ca parë ministrave tuaj dhe hudhi për bukë, sheqer, vaj, MC thash, që populli të zbutet. Gjergji, të faleminderit shumë. Se çon atë diellin zoti kryeministër, ju lutem shumë. Gjergji, të falenderoj shumë. Edhe unë uroj që inshallah kryeministri kur ri në Surrel ta shohi këtë videon ton, këta zagarët e antiterrorit të ti tërheqi qëndë mrapsh, edhe dhe anën tjetër dua që ta sigurojmë Gledis Nanon edhe gjithë zagarët e tjerë të Ramës që na duan të na friksojnë, që jemi të gatshëm të përballemi me ata në gjykat edhe ku mundim, e para, e dyta... Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, në Evropë dhe për të oqeanit. Dhe e dyta është që ata nuk na heqin dot në lirin ton demokratike, të tubimit, të protestimit, të liris fjales, të analizës e të tjere tjere. Kjo nuk është hapje paniku, panik hapë kryeministri ynë, psikopat i cili edhe kur i mban ato fjalimet e tij, dia, domethën më e fundit që ka bër, thot sot kemi 27 pozitiv, kemi hyrë në zonën e zjarrit ku armiku po synon të na marrë më shumë jetë, pasi rezistenca jon deri tani e ka ndaluar të bëj kërdin duke na shkatëruar barikadën e bluzave të bardha. Ky është njëri psikopat. Dhe këta terminologji ushtarake, po sot ka bërë edhe një xhevahir kur ka thënë që ushtria amerikane është zero. Është zero. Mund ta shash sa dush Amerikën, mund të jesh anti-amerikan, por ushtria amerikane është nga më të mira, ndoshta më e mira në botë, më e trajnuara, më e mirë paguara, në përgjithësi me armatime teknik luftarake të shkëlqyer, që kujdeset shumë për ushtarën e vet etj. Ky thotë zero. Atëherë i bi që batalioni këmbësorisë lehtë që është atje në Vajde ose këy poshtë Beratit është më mirë se sa divizionet amerikane, për shembull 82nd Airborne, ky i poshtë Beratit është më i mirë. O Paul, e përkthej gurin e Klotit dhe këtë që thu, o kryeministër Paul, e përkthen dhe këtë që thu që ushtria amerikane është zero. Dhe po se përktheu ai, e përkthej përkthysi i
atasheu dushtarak ka ambasada amerikane. Lekir janë këto zara shqiptar që ja çojnë freskët. Gjergji, po të bllokohet amerikane në zero, uri me kryeministër. Po. Gjergji, po të bllokohet imazhi, duket se po të lë bateria, thjesht të bëjmë mbylljen. Domethënë, uroj që kryeministri jon të thrasë mendjes, të liroj qytetarët që të kthehen punës. Mbrojtja nga koronavirusi duhet, por diktatura e tij, domethënë, dhe këtyre zagarëve të tij është e papranueshme për një popull që do të jetojë në liri demokraci. Edi Rama nuk është se tha mu mra tha që të jenë babai kombit ta. Dëgjove ti që kishte thënë ai? Domethënë ne nuk e kemi zgjedhë Edi Ramon që të jetë gjyshi apo babai kombit ton. Mund të japim do një post tjetër, domethënë, mund ta bëjmë roja ku dëgjon. Ama e para, e dyta, jetën neve na ka dhënë dhe na e merr Zoti. Dhe e treta, ai duhet t'i lejë këto aventurat që bën, se ky i bën edhe për show këto, domethënë, që ti tregoj evropianëve që shi çfarë bëj unë, ja bëj rrupsup këtyre shqiptarëve. Dhe duhet që të tërhiqet aty në katundin e tij në Surren, t'i lejë shqiptarët të lëvizin të lirë, të punojnë. Kuptohet që ne duhet që të ruhemi nga koronavirusi, por ne duam standarde, unë të paktën, duam standarde suedeze apo edhe iraniane. Në Iran, ku po bën kërdin koronavirusi, qeveria nuk i ka mbyllur njerëzit, sigur ky po i mbyll me dhunë. Ky duhet të tërheqi ushtrin, duhet të tërheqi nga rruga këto autoblindat dhe diagaçat, dhe neve na lejoj që të gëzojmë lirin dhe demokracinë që ne garanton kushtetuta. Kena i gjë për të shtuar apo të mbyll Gjergji? Jo, kam vetëm këtë, o Zoti mall, vigjelohem mbi kryeministrin tim, piqe, çojën rrugë të drejtë. Faleminderit. Po, edhe një gjë për shikuesit tan, se doja që edhe të rrëfej pak a shumë tradhtit që kam bërë këto ditë, kam lëvizur miq në përgjithë Shqipërinë, u inkurajoj edhe ju që të lëvizni. Sot fala xhuman në xhami në Tiranë dhe dua t'ia jap lajmin e mirë atyre që na shohin që vllazëria jon islamike në të gjithë Shqipërinë ka filluar të riçeli xhamit. Është falur xhamia sot në shumë qytete të Shqipërisë. Nuk po i binden në punëstime KMSH-n servile, nuk po i binden në diktatit të grupit të gylenis që ka në kontrol KMSH-n. Dhe përveç këtyre hoxhallarëve që janë Elvis Naç, Ahmet Kala, që i binden Edi Ramës dhe i puthin dorën dhe i kanë mbyllur xhamit, në përvend vllazëria jon islamike ka nisur që të nisi rezistencën kundër diktaturës së koronavirusit. Xhamit po hapen dhe besimtarët po i bëjnë lutje Allahut që t'i shpëtojë nga Edi Rama dhe nga koronavirusi. Nuk e di si është gjendja në komunitetin tuaj të krishterë, Gjergji, po ti ndoshta mund na tregosh nëse ka edhe mes jush ndonjë rezistencë, sikur rezistenca jon islamike kundër diktaturës së koronavirusit. Të krishterët e shqiptar për shkak të historisë së tyre nuk e fillojnë rezistencën nga oborri i kishës, katolikët e kanë pas atë që e fillonin rezistencën nga oborri i kishës, por rritet rezistenca jo në bazë feje, po në bazë të sa e ndjejnë qizme në qeverisë në qafë, sa e ndjejnë përdorimin e koronavirusit për t'i plaçkitur, për t'i varfëruar, për t'i kthyer në refugjat në tokat e veta. Dhe unë në Durrës po shoh që po rritet varfëria dhe Durrësi është qyteti i dytë i Shqipërisë dhe është goxha i pasur krahasuar me Gramshin apo me Fusharrzin. Për shembull, disa fëmijë të komunitetit të Rrom besoj po vrisin pullumba me llastike. Më kujtua 33 vjet më parë kur vrisin kumëria dhe i piqnin për të hangër sa do pak mish, sa mish ka kumëria. Po vrisin pullumba me llastike. Pra, ke më të varfrit, po shfaqet uria, len ato të tangardhiqet, po nesër do shfaqet dhe ato që janë pak më mirë, do shfaqet dhe ke klasa mesme, ose në mos uri, klasa mesme do kthehet në të varfër. Dhe ky është problemi madh. Duhet ndaluar, sa s'ne ka marrë lekun e fundit, sa s'ne ka kthyer në varfërinë e arregjiut, pa e ofenduar regjion, se ky nuk ka kufi. O pa e them haptas, letë më thot që po bëj thirrje për revolucion, për ndryshim të rendi shoqëror me dhunë, se here ko ishe organizatë revolucionare për rrëzimin e socializmit, që kam pas një nga ato akuzat 90-ën, po ma hoqin mrena ditës.
Kështu që edhe një herë them, o kryeministër, thirri mendjes, sepse të varfërve dhe sidomos atyre që janë të uritur, nuk i bën syri tër, nuk kanë frikë as nga hamvat, e as nga ato autoblindat brap kundra minave, e as që them nga M16-at, as nga berretat fuqilit dhe salto, absolutisht jo. Si rimenjës o kryeministër, një lloj si të këshillova dhe të ndihmova në tetor të 2010-s, po të them tani, si rimenjen se Linda është rrela, nuk e rritë do të atë zahon të atë. Si rimendjes, ka që kisha faleminderit. Gjergji, të falenderoj shumë, miq që në ndishtni, ju falenderoj edhe juve, në, që në ndoqët, natën e mirë dhe selam aleikum, u rahmetullah. Natën e mirë.